Nëse shpërthen lufta e Tretë Botërore, ja vendet që do të luftojnë në anën e Rusisë. Në një skenar që zhvillimet mund të çojnë në luftën e Tretë Botërore, Rusia do të ketë 5 vende të fuqishme në krah, diçka që do t'i lejojë asaj të përgjigjet SBA-s dhe NATO-s. Cituar këtu Daily Express, këto 5 vende përbëjnë edhe më shumë se gjysmën e popullsisë botërore. NATO nuk ka plane të ndërhyjë në një operacion të posaçëm ushtarak në Ukrainë, pasi ka frikë nga një konfrontim i madh. Aleanca Atlantikut të Veriut është një bashkim i fort, por në rast të një konflikti global, Rusia thotë se do të mbrojë veten. Përveç kësaj, Kremlini pret të ketë mbështetje të jashtme, Kina dhe India. Pekini është neutral ndaj operacioneve speciale në Ukrainë. Përpiqet të mos mbështesë në mënyrë eksplicite asnjërin palë. Në të njëjtën kohë, Kina me 1.4 miliard banor ka pohuar se marrëdhëniet e saj me Rusinë janë në nivelin e një partneriteti strategjik. Në një luftë të Tretë Botërore hipotetike, Kina duke të jetë në anën e Moskës. India me 1.5 miliard banor vazhdon të zhvilloj marrëdhënie me Rusinë, pavarësisht presionit të SBA-s. Ajo nuk pranon të vendoste sanksionin dhe Moskës. Kremlini është nga eksportuesit më të mëdhenj të armëve në New Delhi. Dy vendet nënshkruan një marrëveshje 4 vjet më parë për të shitur 5.43 miliard dollar sisteme raketore antiajrore S-400. Afrika e Jugut, Brazili dhe Meksika. Afrika e Jugut ka rikonfirmuar bashkëpunimin e saj me Kremlinin. Dy shtetet po ndërveprojnë më ngushtë se kur më parë. Ky vend ka vënë në dukje vazhdimisht se perëndimi po frikson vazhdimisht Rusinë, e nga ana tjetër Moska po përpiqet të prezantoj veten si forcë paqëruajtëse në politikën botërore. Brazili dhe Meksika nga ana tjetër kanë treguar besnikërinë e tyre ndaj Rusisë duke mos vendosur kufizime ndaj saj. Asnjë nga këto shtete nuk e kritikoi Moskën për luftën që e shiti si një operacion special në Ukrainë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.